Në atë moment e kena kuptu si ajo ka ndodhë diçka me to, se ne a kena ditë. Pra, Donjeta zhduket nga faqja dhejot. Në kanë tonë si Donjeta mundet e kanë pa, gjoja se e kanë pa në klubet natës, në i nas, në aeroportin e në Shqipni, kanë tonë se i kanë kalu disa vajza ilegalisht. Është data 9 nëntor 2015, ditë e hënë. Vajza juaj Donjeta, 24 vjeçare. Pas mes ditës, del nga shtëpia dhe niset për në vendin e punës në një market në Pej. Në ka telefonu një Tezaki Babi që ka punu me ta o shtem, edhe ka thonë pëse Donjeta nuk është ta në punë. Në atë moment e kena kuptu si ajo ka ndodhë diçka me to, se ne kena ditë si për gjysë ditë dhe në përomje, ajo u kone në punë. Pra, Donjeta zhduket nga faqja dhejot. Familja mendon se është në vendin e punës, por më vonë, e merr vesh se nuk ka arritur fare në pej. Si familje veç që jena me të pëjtë si tonë, kush në ka thonë aty, në ajna shkuat, je ka pasë rasti, në kanë tonë si Donjeta mundet e kanë pa, gjoja se i kanë pa në klubet natës, ku bëhet trafikimi dhe prostitucioni me femna, kena shti ta fërën tonin, sepse neve, nëse kena thonë si mundet me kona aty, neve mundet më në njofë, në kena shti dikam pak ma të lertë, edhe jonë shku në ato klube, i kanë vizitu, u dalë që nuk u kona aty. Ka pas rasti i na shku edhe në i nas, në aeroportin e në Shqipni, kanë thonë se i kanë kalu disa vajza ilegalisht për trafikim për në Itali, edhe ajo ka dalë negative. Imaginojni vetën në vendin e shkëlqimit dhe vendosini vetën në vendin e ti. Motra i është zhdukur nga data 9 nëntor. Tashmë, erdhi edhe vjetori. Jo, nësë kena pas dyshime, jo vishë qatë në, po përshamë 6-10 ditë, so kun ajo është duk në derani, si ajo është gjithë dikun me datën 17 dhëtorë, derani me ka data 9 majtë ose 20, i ka ra me majtë në autopsi atje. Donjeta Pajazitin e gjetën kalimtarët e rastit në rrugën që të qonë për në bjeshkët e Strelcit. Ajo u gjetë e vdekur tek një vend i njohur si Kroni i Lajthisë.